Dhe kjo është shumë thelbësore për tu. Dhe kur na vlerëson një amerikan do të thotë që ne kemi notën maksimale. U mendoj se është si puna e shtabit përgjithshëm dhe kur vjen nga shtabi përgjithshëm një vlerësimi të kësaj natyre, domethënë që ky reparti këtu po e bën mirë detyrën e vet. Dhe është themi për të marrë medaljen deri apo jo. Megjithëse medaljen deri tani lutem mos bëjmë mos lutem mos kalojmë në po më bëre unë bëra në me respekt më të madh që kam për ju mos bëjmë këtë. Zoti Escobar ka një mision, të qartë. Ku ipe notat për të dhënë shuplak kurtit edhe e mbyllim këtë çështje. Pra, nuk ka të bëj fare këtu me se nëse krahason pastaj ku është Maqedonia e Veriut, që është top top edhe në politikën e saj, edhe i thua që Maqedonia e Veriut dhe Shqipëria me njëjtën shpejtësi atëre po ul plerë të Shqipërisë në fakt, kur e bashkon Maqedonia e Veriut. Pra mos të skalojmë në to. Unë për çen zoti Escobar ka mision, zoti Escobar ka mision. Për çen koherent, unë referova pa ndryshuar asgjë nga një deklaratë apo jo. Person politik në jashtë. Unë nuk e ndryshoj. Zoti Escobar person, zoti Escobar. Më intereson vendimi i Maqedonisë së Veriut për. Zoti Escobar nuk vlerëson nëse politika e Shqipërisë ka një politikë të jashtme apo jo. Në fakt nuk i intereson të ketë. Jo, është në tërësi. Në tërësi apo jo. Intereson që Shqipëria të jetë në vijë me përparësitë e Amerikës në rajon. Pra, kur ai thotë ti në 10 thotë bravo, ke pra ditë kam thënë ty. Kjo nuk është politike jashtme. Kjo do të thotë të jesh pastari i kujt tjetër të bësh atë që ai thon ty. Kjo nuk është politike jashtme. Nëse unë mund të jap një shembull të shumë shkurt. Në 2010 Shqipëria ka qenë në kampanjë për të negociuar marveshje në lidhje me këshillin me gjykatë ndërkombëtare penale. Kam qenë prezent aty si akademik dhe si vëzhgues si politik. Për çse nuk kam pyetur delegacionin shqiptar. Dhe kjo jo, ka lidhje këtu sepse pak dhe po dëgjoj. Jo, nuk dëgjova mirë. Edhe një herë ta përsërisni. Keni qenë ku se nuk më dëgjova. Ku keni qenë? 2010 në Shqipëri ka qenë pjesëmarrëse në negociatat për përfundimin e statutit të Romës për gjykatën ndërkombëtare penale. Kjo është në Hag, aktualisht ka qenë një amandament i statutit. Shqipëria aty ka shkuar, gjatë me asa më e mëngë ka qenë PD-ja në Shqipëri, pra prek të gjitha fare këtu. Shqipëria ka shkuar aty me një politikë të vetme. Çfarë vendosë e bashkuara? Jo, nuk është kështu. Atëherë më pani, jo nuk është politike ja. Ta shpjegoj unë, po patjetër shpjegoj plotësisht. Vetëm përfundoj ta shpjegoj zoti Bumçi, meqense. Atëherë unë duhet të ndalem të po që Shqipëria, jo. Zoti Bumçi do të jetë ti, po duhet të ja pa kontekst më të gjerë. Shqipëria vetëm atë nuk mora as fjalën, ka marrë fjalën për të konfliktuar. Ajo që ka ndodhur ndërkohë që Slovenia, që ka një pusi më të ulët se sa Shqipëria, ka udhëhequr negociatat elementeve të primeve të luftës e tjetë. Ka plotësisht hapsirë në politikën e jashtë, edhe për të ndjekur vijën e shtetet bashkuara, edhe për të ndjekur vijën e bashkimit evropian, por edhe për të ndjekur një vijë komunitare dhe për një kontribut ndërkombëtar. Ne këtë të fundit nuk e bëmë. Okej. Okay.